Rikthehemi informacionet në dita jonë. Shtetet e Bashkuara dhe Britania e Madhe kanë nisur një seri sulmesh të përbashkëta ajrore, duke shënjestruar rebelët Huthi në Jemen. Pentagoni tha të hënën se ishin goditur 8 objektiva, përfshi edhe një vend nën tokë ku kishte armë dhe mjete survejuese të rebelëve. Mbështetës të Iranit, grupi rebel ka pasur objektiv të godas anije tregtare të lidhura kryesisht me Izraelin dhe Perëndimin që kalojnë përmes rrugës së rëndësishme tregtare në detin e Kuq. Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Britania thonë se po përpiqen të mbrojnë këtë rrugë tregtare. Votuesit në New Hampshire do të zgjedhin sot mes Donald Trump dhe Nikki Haley, e vetmja rivale që mbeti përballë ti brenda republikanëve. Ish presidenti shpreson fitojë mbi zhguvernatorin e Karolinës së Jugut. Fituesi republikanëve do të përballet me garën presidenciale në nëntor me presidentin aktual Joe Biden. Edhe demokratët gjithashtu votojnë në primaret e tyre në New Hampshire. Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu thot se nuk do të lejojë krijimin e një shteti të Palestinës përsa kohë do të jetë në pushtet. Bashkimi Evropian e kritikon ashpër teksa Netanyahu përballet me një shkarkim të mundshëm në parlament. Stuia Isha preku tokën në Mbretërinë e Bashkuar me erërat forta që shkuan deri në 159 km/h. Ndërkohë moti i keq u ka marrë jetën mbi 90 personave në Shtetet e Bashkuara. Ne qëndrojmë pak në Kosovë tani, pasi në 4 komunat me shumicë serbe në veriun e Kosovës ka përfunduar procesi i mbledhjes së nënshkrimeve për shkarkimin e kryetarëve shqiptar. Është vërtet procesi do t'i hapte rrugë mbajtjes zgjedhjeve dhe të parakoshmeve atje, por a i vion tjetë peng me zvullnetit për zbatim të ligjit nga autoritetet në Prishtinë dhe dëshirës urgjente të Vučić, gjithsesi në ndjekim një material të përgatitur nga kolegu Tomor Avdia. Mbledhja në shkrimeve për largimin e kryetarëve shqiptarë në veri ka përfunduar. Këtë ka konfirmuar Sanja Kërtiniq nga grupi iniciator në Mitrovicën e Veriut, që pretendon se firmat e nevojshme janë grumbulluar. Por ky proces duhet kaloj tani në për të gjitha procedurat ligjore dhe aktet normative. Kjo fazë do të kërkoj kohën e vetë, si që deklaroj për A2 CNN, kryetari Komisionit të Ligjeve nga vetëvendosje Adnan Rustemaj. Ende ky procesi është larg, do të shohim mbledhjen në shkrimë e votimin për largim, pastaj krijon rrethonat për zgjedhje. Dhe do të thonë natyrisht është edhe përgatitur në kuptimin organizativ edhe politik, por që atje bëhet fjalë për le të themi mbrojtjen e kushtetueshmërisë, ligjshmërisë së sovranitetit dhe pamundësimin e strukturave ilegale për të përcaktuar le të themi rendin dhe për të vendosur ligjin atje. Pas dorëzimit të peticionit me nënshkrime, kryetari i kuvendit ka 3 ditë kohë për t'ia përcjellë atë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për shqyrtim dhe verifikim. Nëse KQZ konfirmon se nënshkrimet e mbledhura janë të përshtatshme dhe i verifikon ato, organizohet votimi për shkarkimin e kryetarit, i cili duhet mbahet brenda 45 ditëve. Që ky votim të jetë i suksesshëm, kërkohet 50% plus 1 votë e qytetarëve me të drejtë vote. Pas kësaj, rezultati i dërgohet presidentes së Kosovës Vjosa Osmani, e cila ka një afat ligjor prej 30 deri në 45 ditë për të shpallur zgjedhjet parakohshme. Nuk mund të parashohim afate, krejt varet nga dinamika e mbledhjes së nënshkrimeve dhe varet nga rezultati i votimit për largimin e kryetarëve. Pastaj natyrisht janë afati i përcaktuar se kur mund të mbahen zgjedhjet e jashtëzakonshme, që është jo më vonë se 45 ditë dhe jo më herët se 35 ditë nga momenti kur shpallen ato zgjedhje. Të gjitha këto faza marrin shumë kohë, por nëse nuk ka ndonjë parregullsi, më së afërmi nga fundi i vitit, presidenti Osmani mund të marrë vendimin për mbajtjen e tyre. Por në mes zbatimit të ligjit dhe dëshirës së listës serbe të mbështetur nga Vučić, do të vazhdoj të ketë përplasje e cila mund të amortizohet vetëm nga presioni i Quintit.